Ringjallja e Jezusit ofron përgjigje për shumë nga pyetjet më të vështira që ekzistojnë për njerëzimin, të cilat nuk mund të gjenden në asnjë ndodhi tjetër historike. Këto pyetje janë, a ekziston Perëndia, nëse po, a kujdeset ai për ne, a ka jetë pas vdekjes, a ndodhin me të vërtet mrekullit, a mund ta dim ne se çfarë është e vërtet dhe çfarë jo, a ka kuptim jeta, si duhet të jetojmë. Përgjigjet për këto pyetje ne i morëm kur një grup grash shkuan në varin e Jezusit dhe u përshëndetën nga një engjëll i cili tha siç dhe lexojmë tek Ungjilli sipas Mateut, në kapitullin 28 në vargun 5. Mos keni frikë, sepse unë e di se ju kërkoni Jezusin që u kryqëzua. Ai nuk është këtu, sepse u ringjall, sikurse kishte thënë. Me gjithë këto botkuptime që ne kemi në shekullin e 21, të cilat luftojmë për të tërhequr vëmendjen, më duhet të them se përderisa ne kemi një mrekulli që mund të vërtetohet. Është si të shohësh një grup njerëzish që kërkojnë ndonjë thesar të fshehur, ndërkohë që ju keni pjesën që mungon në hartën e thesarit. Ju keni atë X-in ose më mirë të themi kryqin që tregon pozicionin e saktë të thesarit. Më është dukur tërheqës fakti se ateistët në mënyrë dogmatike këmbëngulin duke thënë se mesazhi i krishterimit është ju njerëz thjesht vendoseni besimin tuaj të verbër në fen tonë. Ndërkohë që krishterimi më shumë se çdo botkuptim tjetër për të cilat unë jam në dieni, gjithmonë ka thënë, kjo është mënyra që ju mund ta kuptoni se kjo gjë është e vërtetë. Në librin e veprave në kapitullin 17 në vargun 31, apostulli Paul u thot Athinasve, sepse ai ka caktuar një ditë në të cilën do të gjykojë me drejtësi botën me anë të atij njeriu të cilin ai e ka caktuar, dhe për këtë u ka dhënë të gjithëve një provë të sigurt, duke e ringjallur prej të vdekurve. Pra, nëse të krishterët proklamojnë se këtu e keni provën, përse ateistët kundërshtojnë pa asnjë lloj prove? Duket sikur nuk dëgjojnë. Duket sikur edhe pse kanë vesh nuk dëgjojnë, sikur edhe pse kanë sy nuk shikojnë. Por për ata që kanë vesh për të dëgjuar, të mësosh se Jezusi u ringjall prej të vdekurve është shumë më e lehtë nga çfarë mendojnë shumë njerëz. Për të mësuar se Jezusi u ringjall prej të vdekurve, na duhet të dimë vetëm dy gjëra. E para është të dimë se ai vdiq me të vërtetë. Dhe e dyta është të dim se pas kësaj ai ishte përsëri gjallë. Nëse Jezusi vdiq dhe pas kësaj ishte përsëri gjallë, unë mund të them se miqtë tanë ateist kanë një boshllëk të madh për birin e Perëndisë në botkuptimin e tyre. A vdiq me të vërtet Jezusi? Këtu dua të them a vdiq me të vërtet dhe jo a pësoj atak zemre apo a ishte në koma. Po, sigurisht që vdiq. Gjenerata e reja ateistëve që mësojnë për krishterimin kryesisht prej medjave sociale mund të habiten se ka prova historike për Jezusin. Ata mendojnë se Jezusi është një figurë mitologjike si Herkuli, me të vetmin ndryshim se me Jezusin janë shumë herë më të inatosur se me Herkulin. Ndërkohë edhe disa nga kritikët më të mëdhenj të figurës historike të Jezusit i pranojnë disa fakte në lidhje me Jezu Krishtin. Ata pranojnë se ai u pagëzua nga Gjon Pagëzori, se ai pati dishepuj, se njihej si një person që kryente mrekulli dhe si egzorcist, se ai besonte se po kryente një rol thelbësor në ardhjen e mbretërisë së Perëndisë. Dhe pa dyshim se ai vdiq i kryqëzuar. Këto pajtueshmëri që kanë studiuesit vinë si shkak i shkrimeve të hershme, që janë shkrimet të krishtera, shkrime izraelite dhe shkrime romake. Këto raportojnë për vdekjen e Jezusit, por gjithashtu pajtueshmëria vjen dhe si shkak i mënyrës se si ka pas funksionuar kryqëzimi. Ne sot e mendojmë kryqëzimin sikur është thjesht gozhdimi i dikujt në kryq, por kryqëzimi që bënin romakët ishte një proces që kalonte në tre faza. Faza e parë quhet fshikullimi, ose gjysma e vdekjes, sepse viktimat ishin gjysëm të vdekur në momentin që fshikullimi përfundonte. Romakët përdornin një kamçik të ndërtuar me ripa lëkure, së bashku me copa kockash ose metali, i projektuar që të shiste mishin e njeriu. Kemi të dhëna për njerëz që i kanë fshikulluar derisa i dukeshin venat ose arteriet, ose derisa u dukeshin dhe kockat, ose derisa i dilnin jashtë të brendshmen. Dhe ky ishte thjesht fillimi. Hapi i dytë ishte kryqëzimi i viktimave në kryq dhe t'i linin të varur ndërkohë që gjaku u dilte nga trupi. Kur viktimat fillonin që të mos ngopeshin me frym, romakët e kuptonin se e kishin mbaruar punën e tyre. Ose mund të themi se e kishin mbaruar pak a shumë. Romakët e merrnin seriozisht kryqëzimin, kështu që ishte dhe hapi i tretë. Ishte një tip goditje vdekjeprurëse që të siguroheshin se viktima e tyre kishte vdekur. Nëse atyre u duhej që të zbrisnin dikën nga kryqi, ata i godisnin kokën, ose i shponin zemrën me shpatë, ose me ndonjë shtizë, ose i vinin zjarrin, ose linin kafshët e egra që t'i shyenin. Nuk ishte një lloj procesi nga i cili shpëtonte ndonjë njeri. Pra, vdekja e Jezusit nuk është thjesht një doktrinë e krishterë, por është një fakt historik, ashtu siç e pohojnë dhe studiuesit jo të krishterë. Studiuesi ateist i Testamentit të Ri, Gerd Ludemann, deklaron se vdekja e Jezusit si pasojë e kryqëzimit është e padiskutueshme. John Dominic Crossan thotë,
Nuk ka as dyshimin më të vogël në lidhje me faktin e kryqëzimit të Jezusit nën autoritetin e Pons Pilatit. Markus Borg citon se ekzekutimi i Jezusit është fakti më i sigurt në lidhje me Jezusin historik. Studiuesi izraelit Pinkas Lapide thot se vdekja e Jezusit për shkak të kryqëzimit është historikisht e sigurt. Sipas Paula Fredriksen, pretendohet se fakti më i sigurt dhe i qëndrueshëm në lidhje me jetën e Jezusit është vdekja e tij. Ai u ekzekutua nga prefekti romak Pilati, gjatë ose afër Pashkës, me mënyrën që romakët e ruanin veçanërisht për kryengritësit politik, domethënë me kryqëzim. Dhe po ashtu studiuesi i preferuar i kritikëve të krishterimit, Bart Ehrman thotë: "Një nga faktet më të sigurta të historisë është se Jezusi u kryqëzua me urdhër të prefektit romak të Judes, Pons Pilatit." Pas kësaj pyetja e rëndësishme që duhet të bëjmë është, a ishte gjallë Jezusi pas kësaj? Si ta mësojmë se Jezusi pas ekzekutimit që i bën romakët ishte gjallë? Në të njëjtën mënyrë që mësojmë dhe për shumë gjëra të tjera nga historia. Neve na duhen dëshmitarë dhe duhet të dimë nëse mund t'i besojmë këtyre dëshmitarëve. A kemi dëshmitar të Jezusit të ringjallur? Po, kemi me shumicë. Fatmirësisht ata filluan të predikojnë menjëherë dhe ne kemi përmbledhje të ceremonive të tyre më të hershme. Ata zyrtarisht nxorën citime të besimit të tyre që mund të mësoheshin shumë lehtë përmendësh dhe t'u transmetoheshin të tjerëve. Ata shpërndan përfaqësues me tradita të besueshme, tradita këto që në vazhdim do të bashkoheshin në Ungji dhe në shkrime të tjera. Po ashtu kemi shkrime dhe citime jashtë Testamentit të Ri, nga brezi tjetër i drejtuesve të krishterë, ku përfshihen njerëz si Klementi i Romës dhe Polikarpi, të cilët njihnin një ose disa nga apostujt. Dhe që vazhduan që të predikonin mesazhin e apostujve, veçanërisht ringjalljen e Jezusit. Por shkrimi më interesant i dëshmitarve okular të Jezusit të ringjallur është një kredo e hershme e krishterë që gjendet të shkruar në letrën e 1 Korintasve, në kapitullin 15, në vargjet 3 deri në 7. 1 Korintasve është shkruar rreth vitit 55 dhe Pali thot në këtë letër se ai tashmë e ka transmetuar këtë kredo tek kisha në Korint. Fakt ky që bën të mundur që të jetë shkruar rreth vitit 51. Por Pali këtë kredo e mori shumë kohë më përpara, ose e ka marrë kur vizitoi apostujt në Jeruzalem, ose mbase kur u konvertua në të krishterë. Dhe studiuesit thonë se data e formulimit të kësaj kredoje daton brenda pak vitesh nga kryqëzimi i Jezusit. James Dunn shkruan, për këtë tradit ne mund të kemi besim të plotë se u formulua si tradit brenda disa muajsh nga vdekja i Jezusit. Si pas Michael Gulder pretendohet se Pali e mori këtë tradit, që do të thotë se ati ju mësua kur ai ju konvertua, ndoshta 2 vite pas vdekjes së Jezusit. Ulrich Wilkins thotë se kredoja pa asnjë dyshim shkon pas në kohë, në fazën më të vjetër të historisë së krishterimit primitiv. Gerth Ludman pretendon, elementet në këtë tradit duhet të datojnë në 2 vitet e para pas kryqëzimit të Jezusit. Paul Barnett thotë se data e kësaj kredo është brenda 2 ose 3 viteve të Pashkës së parë. Richard Barich dhe Graham Gould thonë se daton brenda pak viteve pas vdekjes së Jezusit. Robert Fang dhe Jesus Seminar e vendosin brenda 2 ose 3 vitesh e shumta. Richard Hayes thotë se daton afërsisht brenda 3 viteve pasi Jezusi u kryqëzua në Jeruzalem. Dhe Alexander Wedderburn thotë se daton në gjysmën e parë të viteve 30. Pra, ka mjaft përputhshmëri midis studiuesve të spektrit teologjik se 1 Korintasve 15 përmban materiale shumë të hershme që mund të lidhen me dishepujt origjinal të Jezusit dhe që datojnë shumë pak kohë pas vdekjes së tij. Le ta lexojmë këtë pjesë. Para së gjithash ju kam shpallur të vërtetën që mu dha edhe mua, se Krishti, sipas shkrimeve, vdiq për mëkatet tona, u varros dhe u ngjall ditën e tretë, po sipas shkrimeve. Ai ju shfaq Kefës dhe pastaj të 12-ve. Pastaj ju shfaq një herësh mbi 500 vëllezërve, nga të cilët disa kanë vdekur, por shumica jeton ende. Më pas ju shfaq Jakobit dhe pastaj të gjithë apostujve. Në fund, mu shfaq edhe mua, të shtakut. Pra këtu kemi raportimin për vdekjen e Jezusit për mëkatet tona, për varrimin e tij, për ringjalljen e tij në ditën e tretë dhe raportime për shfaqje të shumta. Dhe të gjithën këtë e kemi si një traditë të besueshme që daton brenda disa viteve për të mos thënë brenda disa muajsh nga kryqëzimi. Sa për shfaqjet e Jezusit kemi shfaqjen e tij individëve të veçantë, si Pietrit, Jakobit vëllait të Jezusit dhe në vazhdim dhe Palit. Kemi shfaqjen e tij grupeve të vogla, siç është rasti i 12 dishepujve, dhe më pas të gjithë dishepujve. Dhe po ashtu shfaqjen e tij një grupi të madh prej 500 vetave. Gjithashtu raportohet se ai u shfaq miqve dhe armiqve. Pietri dhe Gjoni ishin apostujt të Jezusit gjatë 3 viteve të shërbimit të tij. Por Jakobi dhe Pali nuk ishin dishepuj gjatë kësaj periudhe. Jakobi nuk e besonte se vëllai i tij ishte Mesia, kur Jezusi po predikonte në Galile dhe në Judea. Ndërsa Pali ishte një nga ata që e përndoqën kishën dhe u përpoq që ta shkatëronte.
Ndërkohë ata arreshtohen ndërmjet dëshmitarve që e panë Jezusin përsëri të gjallë pas vdekjes së tij. Kjo pjesë eliminon dy përgjigje skeptike në lidhje me ringjalljen e Jezusit. Njëra është përgjigja e hipotezës legjendare dhe e dyta është hipoteza e halucinacioneve. Ka nga ata që mësojnë vetëm nga interneti dhe të cilët besojnë se besimi tek ringjallja e Jezusit kaloi nëpërmjet një procesi legjendar gjatë një periudhe prej shumë dekadash. Por faktikisht kjo është e pavërtetë. Ne e dimë se bazuar në histori, ringjallja është zemra e predikimit të krishterë që nga fillimi. Ju mund të keni dëgjuar po ashtu njerëz që argumentojnë se dishepujt e Jezusit thjesht patën halucinacione në lidhje me ringjalljen e tij. Por një halucinacion është diçka që ndodh në mendjen e personit që e përjeton. Nëse ju merrni ndonjë lloj droge dhe filloni që të shikoni ndonjë gjuxh apo zan, pjesa tjetër e njerëzve nuk është se shqetësohen për praninë e tyre sepse nuk i shohin këto gjëra. Këto nuk ekzistojnë jashtë mendjes së sëmurë të personit që i shikon këto gjëra. Por Jezusi në raste të shumta i u shfaq shumë njerëzve, madje edhe kur ata ishin në grupe të mëdha. Dhe këto shfaqje të vazhdueshme thjesht nuk shpjegohen me anë të halucinacioneve. Pra nuk mund të themi se shfaqjet e ringjalljes mund t'i atribuojmë legjendës apo halucinacioneve. A mund të themi se këta njerëz mashtruan në lidhje me këto shfaqje të Jezusit? A mos po gënjenin dishepujt në lidhje me shfaqjen e tij pas vdekjes? Ka një problem të madh në hipotezën e mashtrimit. Gënjeshtarët nuk bëhen asnjëherë martirë. Në botë ka shumë njerëz që janë të gatshëm të vdesin për diçka që besojnë, por nuk ka njerëz që janë të gatshëm të vdesin për diçka që kanë shpikur vetë. Ndërsa lexojmë Veprat e Apostujve në kapitullin 4, shohim se Pietri dhe Gjoni arrestohen dhe kërcënohen të mos flasin. Në kapitullin 5 apostujt i fusin në burg dhe i fshikullojnë. Në kapitullin 12 na tregohet se Herodi vret Jakobin, vëllain e Gjonit, dhe po ashtu Pietrin e fusin përsëri në burg. Apostulli Paul e përshkruan jetën e tij prej të krishterit në 2 Korintasve, në kapitullin 11, në vargjet 24 deri në 27. Në këto vargje lexojmë: Nga Judein mora 5 herë nga 40 kamxhik pa një. 3 herë më rrahën me shkopin, 1 herë më qelluan me gur, 3 herë më mbyt ania në det, kalova një ditë dhe një natë në humner. Në udhëtime të shpeshta, në rreziqe lumesh, në rreziqe kusarsh, në rrezik nga ana e bashkëdhetarëve, rreziqe nga ana jo e brenjve, rreziqe në qytet, rreziqe në shkretëtir, rreziqe në det, rreziqe midis vëllezërve të rrem. Në lodhje e në mundim, në netët pa gjumë, në urje në etje, shpesh herë në agjërime, në të ftohtë dhe në të zhveshur. Historiani Izraelit, Josifas thotë se Jakobi, vëllai i Jezusit u vra me gur si një shkeles i ligjit. Klementi i Romës i kujton lexuesve të tij që të mos harojnë vuajtjet dhe martirizimin e Pietrit dhe të Palit. Pra, apostujt nuk është se thjesht predikuan se e kishin parë Jezusin përsëri të gjallë pas vdekjes. Ata u treguan të gatshëm që të shkonin në burgje, të duronin fshikullimat, madje dhe të vdisnin për predikimin e tyre. Dhe kjo nënkupton se ata me të vërtetë e besonin atë që po predikonin. Po e përsërisin përsëri, këtë përfundim nuk e nxjerrin vetëm të krishterët. Edhe jo të krishterët e pranojnë se dishepujt e besonin me sinqeritet se e kishin parë Jezusin e ringjallur. Gerth Ludeman thotë, mund të merret si fakt historik i sigurt se Pietri dhe dishepujt kishin përjetime pas vdekjes së Jezusit, në të cilat Jezusi ju shfaq si Krishti i ringjallur. Barth Ehrman thotë, mund të themi me siguri të plotë se disa nga dishepujt e tij, disa momente më pas këmbëngulën se ai shumë shpejt ju shfaq atyre, duke i bindur ata se ai ishte ringjallur prej të vdekurve. Lexojmë përsëri Barth Ehrman. Është një fakt historik se disa nga ndjekësit e Jezusit arritën të besonin se ai ishte ringjallur prej të vdekurve pak kohë pasi e kishin ekzekutuar. Paula Fredriksen thotë, unë di se në këndvështrimin e tyre ajo çfarë ata panë ishte Jezusi i ringjallur. Unë nuk them se ata e panë me të vërtet Jezusin e ringjallur, unë nuk isha atje, unë nuk e di se çfarë panë. Po e di si historiane se ata duhet të kenë parë diçka. Fredriksen thotë se ajo nuk e di se çfarë kanë parë ata. Por ne e dim. Ne mendojmë se është mjaft e qartë ajo se çfarë ata panë. Ata panë ato gjëra që janë të afta të bindin individ të veçanë, dhe grupime njerëzish, miq dhe armiq, që të pohonin me bindje të plotë se kishin parë një burr i cili kishte qenë i vdekur, i gjallë përsëri, duke qëndruar përpara tyre dhe duke i treguar atyre se pse i duhej që të vdiste dhe të ringjallej përsëri. Fatkeqësisht për miq të anatejs, e vetmja gjë që mund ta bëj këtë gjë është shfaqja e vërtetë e Jezusit, që do të thotë se Jezusi u ringjall prej të vdekurve. Pra, është vetëm një rezultat që mund të nxjerrim nga faktet, fakte që dhe historianët ateist dhe gnostik i pranojnë si të sigurta historikisht. Por ndërkohë studiuesit ateist dhe gnostik nuk e pranojnë se Jezusi u ringjall prej të vdekurve. Pra, përse e mohojnë ata ringjalljen kur janë në dieni të plotë të provave historike?
Njerëz të ndryshëm japin arsye të ndryshme përse nuk e pranojnë ringjalljen e Jezusit, por nëse gërmonin pak më shumë, në përgjithësi dalin në sipërfaqe dy probleme kryesore. Shumë njerëz kanë primare besnikërinë ndaj naturalizmit. Këta njerëz, pa bërë asnjë hetim, përjashtojnë shpjegimet mbinatyrore. Dhe nëse shpjegimet mbinatyrore përjashtojnë që në fillim, ringjallja e Jezusit nuk është as në listë për të besuar. Pra, a është besnikëria ndaj naturalizmit arsye e mirë për të mohuar ringjalljen? Siç dhe e kanë treguar shumë dietar, naturalizmi në thelb si botë kuptim është i paqëndrueshëm, sepse përfundon duke nënvlerësuar aftësitë njohëse që kërkohen për ta konfirmuar. Nëse naturalizmi është i vërtet, atëherë si i fituat aftësitë tuaja intelektuale, si i fituat proceset që prodhojnë besimet tuaja? Nëse jeni një naturalist, keni vetëm një mundësi. Aftësia juaj për të arsyetuar është produkt i selektimit natyror që vepron në mutacione rastësore. Sigurisht që selektimi natyror favorizon karakteristika që e ndihmojnë organizmin që të mbijetojë dhe të riprodhohet. Pra, nëse arsyetimi njerëzor evoloi në mënyrë natyrale, është për shkak se i ndihmoi qenjet njerëzore të mbijetojnë dhe të riprodhoheshin. A na jep ky fakt ndonjë siguri që ti besojmë aftësisë tonë për të arsyetuar, kur vjen puna tek teologjia, filozofia apo shkenca? Sigurisht që jo. Në rastin më të mirë aftësitë tona mendore do të ishin të besueshme kur vjen puna për të gjetur lulështrydhe apo për të përdorur ndonjë shigjet kundër ndonjë armiku, ose për të bërë ndonjë procedurë për të tërhequr partnerin. Dhe është mjaft interesant fakti se këtë problem e vuri re dhe vetë Darwini. Në letrën që ai i dërgon mikut të tij William Graham në 3 qershor të vitit 1881 ai ka thënë: "Por me mua dyshimi i tmerrshëm vjen gjithmonë. Nëse bindja e mendjes njerëzore e cila është zhvilluar nga mendja e një kafshe më të ulët, a ka ndonjë vlerë, apo a është sadopak e besueshme? A do të besonte ndonjëri në mendjen e një majmuni, nëse ka ndonjë bindje në një mendje të tillë? Naturalizmi nuk është një shtyllë e arsyetimit, por është një hajdut arsyetimi. Por gjithashtu kemi dhe pretendime për mrekulli të shumta në të gjithë botën. Në vitin 2006, Pew Research Center nxori një raport të titulluar Shpirt dhe Fuqi, një raportim nga 10 vende pentekostale, ku diskuton statistikat për protestantët pentekostal dhe ata karizmatik. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Brazil, në Kili, në Guatemala, në Kenia, në Nigeri, në Afrikën e Jugut, në Indi, në Filipine dhe në Korenë e Jugut. Dhe kërkuesit e këtij materiali kanë gjetur se pak a shumë 200 milion protestantë karizmatik dhe pentakostal në këto 10 vende besojnë se kanë përjetuar personalisht shërim të mrekullueshëm. Imagjinoni se sa do të ishte numri nëse studimi do të kishte përfshirë të gjitha grupimet në të gjitha vendet e botës. Në një artikull të vitit 2022 të New York Times, doktori Molly Worthen shkruan: "Studiuesit vlerësojnë se 80% të krishterëve të rinj në Nepal i bashkohen besimit nëpërmjet ndonjë eksperiencë shërimi ose shpëtimi nga shpirtrat demoniak. Përafërsisht 90% dhe të konvertuarëve të rinj që bashkohen me një kishë në Kin i atribuojnë konvertimin e tyre shërimit me anë të besimit. Në Kenia 71% të krishterëve thonë se janë dëshmitar të shërimeve hyjnore, bazuar në studimin e Pew të vitit 2006. Madje dhe në Shtetet e Bashkuara që janë relativisht skeptik, 29% të anketuarve pretendojnë se ata kanë parë një të tillë. Pasi u rivlerësuan një numër i caktuar i raportimeve në përbot, doktori Craig Kinner nxjerr përfundimin duke thënë: "Nuk është më e besueshme të kërkohen përvoja të një trajtshme njerëzore si bazë për të mohuar mrekullit, siç dhe bëhet në argumentin tradicional modern. Qindra miliona pretendime duhet të shpjegohen në mënyrë të kënaqshme, në terma jo të mbinatyrshëm që ky apel të ketë sukses. Ndërsa shumë mund të shpjegohen në këtë formë, dikush nuk mund të pranojë përfundimin e uniformitetit si premisë pa i hetuar të gjitha ato." E thënë ndryshe, për ata që i përjashtojnë shpjegimet mbinatyrore pa bërë asnjë lloj hetimi, e bëjnë këtë gjë me anë të besimit, dhe jo sepse e tregojnë të dhënat. E dyta që është dhe më e zakonshme, mohimi i ringjalljes bëhet për shkak të asaj që nënkupton ringjallja. Nëse ne besojmë se Jezusi u ringjall prej të vdekurve, duhet të mendojmë se është ide e mirë që po ashtu të dëgjojmë ato që ai na thotë. Por Jezusi ka thënë gjëra të ndryshme në lidhje me mëkatin, me gjykimin dhe shpëtimin. Dhe nëse ne nuk duam që ti marrim seriozisht mësimet e ti, ose nëse nuk duam që të bëhemi të krishterë, ose nëse përbuzim gjithçka që ka të bëjë me krishterimin, në një farë mënyre duhet ta heqim qafe atë punën e të ringjallurit nga të vdekurit. Kjo gjë më është dukur si këndvështrim i çuditshëm. Pra që në fillim ne vendosim atë që duam të besojmë, dhe më pas mohojmë çdo të dhënë që nuk përputhet me atë që ne kemi zgjedhur të besojmë. Normalisht ateistët e dënojnë këtë qasje. Supozoni se një ateist vjen tek ju me ndonjë lloj prove, le të themi se ai ju jep të dhëna për përjardhjen e përbashkët. Pra ai pretendon se të gjitha gjallësat kanë një paraardhës të përbashkët.
Nëse ju i përgjigjeni, e po mua nuk më pëlqen çfarë nënkuptohet me prejardhje të përbashkët, sepse kjo do të nënkuptonte se kam lidhjen edhe me derat, kështu që unë nuk do të pranoj asnjë fakt që më paraqet për këtë gjë. Në këtë rast, ateisti do të akuzoj se je kundra shkencës dhe kundra të dhënave, iracional, budala, fanatik, e gjëra të tilla. Por nëse ju i paraqisni po të njëjtit ateist prova se Jezusi u ringjall nga të vdekurit, krejt papritur do të zbuloni se gjithçka që ju thoni nuk merret përbashkë. Letra e fundit që hidhet në tavolinë janë ndjenjat. Nuk ka dyshim se ne nuk mund t'i ndalojmë miqt tan ateist që të fusin ndjenjat e tyre në diskutimet në lidhje me faktet historike për Jezusin. Por ne mund të theksojmë faktin se sa qesharake është për ta që të pretendojnë se janë kampion të arsyetimit, të shkencës dhe të logjikës, kur ndjenjat dhe emocionet e tyre kanë kontroll të plot mbi arsyetimin e tyre. Po ashtu ka të dhëna të tjera që kanë rëndësi për këtë diskutim, dhe po ashtu ka kundërshtime të tjera që duhen marrë në konsiderat. Por ne paraqitëm mjaft fakte për të treguar se Jezusi u ringjall prej të vdekurve. Si miqt, po ashtu dhe armiqtë e tij ishin plotësisht të bindur se Jezu Krishti ju shfaq i gjallë pasi vdiq, dhe se për këtë arsye ata ishin të gatshëm që të duronin tortura dhe vdekje, me të vetmin privilegj për të shpallur mesazhin e Krishtit. Pyetja që ne duhet të bëjmë është kjo: çfarë mund t'i ketë bindur gjithë këta njerëz se Jezu Krishti ju shfaq i ringjallur? Dhe të gjitha të dhënat që kemi në dispozicion na tregojnë se Jezu Krishti vdiq i kryqëzuar, dhe se ai ishte përsëri i gjallë pas kësaj. Unë nuk mund të gjej asnjë shpjegim tjetër me përjashtim të ringjalljes që mbështetet tek faktet historike. Dhe nëse do të duhet që të dëgjoja ndonjë për të më treguar për Perëndin, i vetmi është Jezu Krishti.